Kim Jong-un në koma prej prillit e motra komandohet në vendin e ti, pretendon sërish diplomati koreano-jugor. Kim Jong-un ndodhet në koma prej disa muajsh dhe motra e ti është planifikuar të marë kontrolin e Koresë së Veriut. Diplomati i Koresë së Jugut nuk ka hequr dorë nga pretendimet e ti kur pretendoj më herët të njëjtën gjë, por pati dhe spekulimet të shumta se udhëheqësi i Koresë së Veriut mund të ketë vdekur. Diplomati i Koresë së Jugut ka pretenduar sërish përmes informacioneve që ai zotron se diktatori Kim Jong-un nuk ka dalë ende nga koma. E vlerësoi se është në gjendje koma, por jeta e tij nuk ka mbaruar, tha Chang Song-min. Ai pretendoi se të gjitha paraqitjet publike të liderit në muajt e fundit janë falsifikuar. Ai shton më tej se motra e diktatorit Kim Jong-un, 33 vjeçë, është planifikuar të marrë përsipër detyrën e tij, madje ajo aktualisht është duke e bërë një gjë të tillë. Chang Song-min, një ish ndihmës i presidentit të Koresë së Jugut, Kim Dae-jung, beson se Kim vazhdon të jetë në koma që nga prilli dhe se të gjitha paraqitjet e tij publike janë falsifikuar. Chang spekuloi që Kim Jong-un, motra më e vogël e diktatorit, tani është duke u kujdesur për udhëheqjen, pasi shefat e shërbimit të inteligjencës në Korenë e Veriut pretenduan se ajo ishte promovuar de facto nga i vëllai si nënkryetar e vendit. Në fillim të kësaj jave u pohua se Kim Jong-un e kishte caktuar motrën e tij në komandën e dytë të Koresë së Veriut. Kim Jong-un, i cili thuhet se është i moshës rreth 36 vjeç, është parë vetëm disa herë këtë vit me spekulimeve në prill që pas një operacioni të acaruar në zemër e kishte lënë atë në një gjendje kritike për jetën ose madje edhe të vdekur. Ndërsa ai është shfaqur në publik disa herë që nga ajo kohë, daljet e tij janë zvogëluar në mënyrë dramatike pas tyre pretendimeve.